Gëzim Brahimaj është blonjati që sfidon Acarin për të bërë plazh. Prej 10 vitesh, atë e gjen shpesh në bregdetin e Vlorës, duke notuar edhe në mod të keq. O qaf të dhe ne e mësoras? E bën për dit, e bën gjithmosi? Po, 10 vjet që e bën për dit. Edhe kur është mod të keq? Po. Sot është kohë shumë e mirë, mund të apërgojmë, mund të aplikojmë gjithë. Mund të aprovojmë, mund të aplikojmë. Ne kemi 10 vjet, në apërgojmë kësot. Kësot nuk vim këtë kemi si obsesion. Thot se ky lloj aktiviteti i shërben për të mbajtur larg sëmundjet dhe viruset, ndryshe nga çfarë mund të mendojnë njerëzit. Do të thotë, ku po më përshëndetim për mi kohë. Larg këtyre fondi veseve, larg virozave, larg të gjitha të këqijave. Sa qëndron në datë zakonisht? Po, në dimër 20-25 minuta 30. Sipas të sot ishte temperaturë ftohtë apo? Po. Për mua është normale, doni nga merrem ftohtë më tash. Madje ai bën thirrje të rinjve që të heqin dorë nga lokalet dhe të bëjnë më tepër aktivitete fizike. Të rinjë, kohën që shpenzojnë kafenet, vinda për më ka zi të një. Që e kemë fillon dhe në fillim. Qëfar është deti për blonjatët? Po më regullu, që që anë ka përë zodi. Një më regullu e që shumë pak veta që jojnë. Që në bërë në ndimë? Që? Linja është e prirë në basë teknologjisë basurë. Është më mirë të bëjdet? Nuk e qykojnë, nuk e qykojnë si. Këtë të shtun, falë motit me djel, shumë qytetarë kanë zjedhur bregdetin për të kaluar një fundjavë të bukur. Vlora është një prej atyre qyteteve që vizitohet nga njerëzit edhe gjatë periudhës së dimrit.